vitet e fundit, dursi, qarku i dursit më sakt, sepse nuk duaj që me dursin të nënkuptohen dursakët. Por sigurisht të gjithë jemi fajtorë, ashtu si që ati floku i duborës një ortek mund të mësa quaj vetën fajtorë, por është pjesë e këti orteku. Dhe ndoshta të gjithë jemi pjestarë të kësaj dune që është në rritje dhe ku dursi për fatë keqë në Shqipëri është në vend parë. Ideja e këpuzve të kuqen nuk është ideja jonë, është ideja që ne e kemi përqafuar. Unë sonte në mbrëmje, së bashkë me të gjithë aktorët e teatrit Aleksandër Mojsiu, me të ftuar speciale Anisa Markajanin, juftojmë në faqen në Facebook të teatrit Aleksandër Mojsiu për të ndjekur live stream 8 histori të vërteta, 8 jetë të grave të dhunuara dhe besoj që ky do të jetë mesazhi dhe them e gjitha kjo flet shumë për atë që ne duam të përcjellim. Është një tribut për të gjitha gratë të dhunuara dhe gratë të cilat nuk jetojnë më. Dhe vjen si një mesazh që i drejtohet gjithë shoqërisë për të bërë të pamundurën që gjërat të tilla të mos ekzistojnë më. Këto janë 8 histori të vërteta. Më vjen mirë që në mëngjes unë shoh që njerëzit kalojnë, ndalojnë tek këpucët e vendosura aty. Ka patur njerëz të cilët i kanë sjell këpucët jo vetëm nga Durrësi, por edhe nga Tirana. Sot e gjithë dita do të jetë pikërisht për këtë fushat, për këtë tribut që ne duam të ngrim. Unë i bëj thirrje të gjitha nënave, vajzave dhe grave që ta ngrenë zërin e tyre, ta thonë ato çka i shqetëson, sepse nuk do të jenë kur vetëm. Do të kenë gjithmonë mbështetjen e njerëzve që rrethojnë, pikërisht për të dalë nga ai fermë në të cilin mund të jetojnë.